A e dini se autori I himnit kombëtar të Turqisë kishte rënë shqiptare? Historia e Mehmet Akif Ersoy është shumë më tepër se sa një fakt interesant. Është një histori që lidh identitetin, sakrificën, kulturën dhe historinë në një mënyrë të rrallë. Ai nuk ishte vetëm një poet, por një njeri që ndikoi në formimin e një kombi të tërë në një moment kritik të historisë. Mehmet Akif Ersoy lindi në vitin 1873 në Stamboll, në një periudhë kur perandoria osmane ishte në një fazë të vështirë transformimi. Babai I tij, Tahir Efendi, ishte shqiptar nga Peja, ndërsa nëna e tij ishte nga një familje turke. Kjo përzierje kulturore bëri atë që të rritej me një identitet të pasur, ku ndikimet shqiptare dhe turke bashkëjetonin natyrshëm. Ai që në fëmijëri u edukua me disiplinë të fortë dhe me vlera të larta morale. Një nga gjërat më interesante është se Mehmet Akif nuk ishte vetëm një shkrimtar. Ai studioi në një shkollë elitare dhe u bë veterinar me profesion. Por paralelisht me këtë, ai zhvilloi një dashuri të thellë për letërsinë dhe gjuhët. Ai dinte arabishten, persishten dhe frangjishten, dhe kjo I dha mundësinë të lexonte dhe të përkthente vepra të ndryshme nga kultura të ndryshme. Ai ishte një intelektual I plot, I kompletuar, që kombinonte shkencën me artin dhe mendimin kritik. Në fillim të shekullit të 20, situata në perandorinë osmane ishte shumë e tensionuar. Luftrat, humbjet territoriale dhe krizat e brendshme kishin shkaktuar një atmosferë pasigurie. Pikërisht në këtë kohë, figura si Mehmet Akif Ersoy filluan të përdorin fjalën si një mjet për të zgjuar ndërgjegjen e popullit. Ai shkruante poezi që trajtonin tema si morali, feja, drejtësia dhe dashuria për atë dheun. Por momenti që e bëri atë të veçantë erdhi gjatë luftës së pavarësisë së Turqisë. Vendi ishte në rrezik dhe kishte nevojë për një simbol që do të bashkonte popullin. U organizua një konkurs për të zgjedhur tekstin e himnit kombëtar dhe shumë poet morën pjesë. Një fakt shumë interesant është se Mehmet Akif fillimisht refuzoi të merrte pjesë. Arsyeja, sepse konkursi kishte një shpërblim financiar dhe ai nuk donte të shkruante një himn për para. Për të, kjo ishte një çështje nderi dhe përgjegjësie. Vetëm pasi I u garantua se nuk do ta pranonte shpërblimin, ai vendosi të marrë pjesë. Kur ai shkroi poezinë, ai ishte diçka ndryshe nga të tjerat. Nuk ishte thjesht një tekst patriotik, ishte një thirrje për qëndresë, një mesazh shprese dhe një reflektim I sakrificave të popullit. Kur u lexua për herë të parë, ajo preku zemrat e të gjithëve. Nuk ishte vetëm një poezi, ishte zëri I një kombi. Poezia e tij u zgjodh si himni zyrtar në vitin 1921. Por ajo që e bën këtë histori edhe më të veçantë është se Mehmet Akif refuzoi shpërblimin dhe dhuroi atë për bamirësi. Në një kohë kur shumë njerëz do ta kishin pranuar pa hezitim, ai tregoi një integritet të jashtëzakonshëm. Një tjetër fakt pak I njohur është se ai nuk donte që kjo poezi të përfshihej në librat e tij personal. Ai e konsideronte atë si pronë të kombit, jo si një vepër personale. Ky është një nivel përkushtimi që rrallë shihet sot. Gjatë jetës së tij, Mehmet Akif përjetoi shumë sfida. Pas formimit të Republikës së Turqisë, ai kaloi disa vite në Egjipt, ku dha mësim në universitet dhe vazhdoi aktivitetin e tij intelektual. Edhe pse ishte larg, ai vazhdoi të mendonte dhe të shkruante për vendin e tij. Një aspekt tjetër interesant është ndikimi që ai pati në shoqëri përmes predikimeve dhe fjalimeve të tij. Ai shpesh fliste në xhami dhe përdorte fjalën për të motivuar njerëzit, për t'u dhënë shpresë dhe për t'i inkurajuar të qëndronin të fortë në kohë të vështira. Ai ishte një lider, jo vetëm një shkrimtar. Ai vdiq në vitin 1936, por trashëgimia e tij vazhdon të jetojë. Sot, ai konsiderohet si një nga figurat më të rëndësishme në historinë e Turqisë.
Emri i tij është i përfshirë në shkolla, institucione dhe rrugë dhe kujtohet me respekt të madh. Për shqiptarët, historia e tij ka një dimension tjetër. Ajo është një dëshmi se njerëzit me origjinë shqiptare kanë kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme në histori, edhe jashtë kufijve të Shqipërisë dhe Kosovës dhe të gjitha trojeve shqiptare. Është një histori që na bën të reflektojmë për identitetin dhe ndikimin që mund të ketë një individ. Nëse e shohim më thellë, Mehmet Akif Ersoy është një shembull i fuqisë së karakterit. Ai nuk u tund nga parat, nuk kërkoi famë dhe nuk e përdori talentin e tij për përfitim personal. Ai e përdori atë për një qëllim më të madh, për të ndihmuar një komb në një moment kritik. Një tjetër detaj interesant është se ai ishte shumë kritik ndaj shoqërisë kur shihte padrejtësi apo dobësi morale. Ai nuk kishte frikë të thoshte të vërtetën, edhe kur ajo nuk ishte e pëlqyer. Kjo e bën atë një figurë shumë moderne edhe për standardet e sotme. Në ditët e sotme, kur dëgjohet himni i Turqisë, shumica e njerëzve fokusohen tek muzika dhe ceremonia. Por pas atyre vargjeve, fshihet një histori e thellë, një histori sakrifise, identiteti dhe përkushtimi. Dhe pjesë e kësaj historie është edhe origjina shqiptare e autorit. Në fund, historia e Mehmet Akif Ersoy është një kujtesë se ndikimi i një njeriu mund të jetë shumë më i madh se sa që duket. Një poezi e shkruar në një moment të vështirë arriti të bëhet simbol i një kombi dhe të jetojë për breza të tërë. Dhe ndoshta kjo është pyetja që mund t'i bëjmë vetës. Sa shumë mund të ndikojë një njeri nëse vepron me ndershmëri, përkushtim e vizion? Sepse historia na tregon se ndonjëherë një stilolaps mund të ketë më shumë fuqi se çdo armë.